Përfaqësues të medias, të nderuar profesor, drejtues të departamenteve të Fakultetit të Ekonomisë, drejtues të komisioneve që përgatitën listat, zëvendësdekan të fakultetit, si çdo vit, sot kemi zgjedhur të përcjellim mesazhin në lidhje me pranimet në Fakultetin e Ekonomisë. Nesër fillojnë regjistrimet. Dhe në emër të stafit të Fakultetit të Ekonomisë dua t'i përcjell falënderime të gjithë maturantëve, familjeve të tyre që si çdo vit përcjellin besimin për Fakultetin e Ekonomisë të Universitetit të Tiranës dhe një besim i shprehur për të cilin flasin shifrat e aplikantëve. Janë 15.700 aplikime, 8.500 aplikantë, pra 43% e maturantëve të Shqipërisë kanë aplikuar të ndjekin Fakultetin e Ekonomisë të Universitetit të Tiranës. Nuk ka nevojë për komente shumë, vetë kjo shifër tregon faktin e besimit që maturantët, familjet e tyre kanë për Fakultetin e Ekonomisë, të besimit që transmetohet nga tregu, sepse nuk është besim abstrakt, por një besim i konfirmuar nga realiteti i punësimit të tyre, dhe me këtë rast edhe njerë do desha t'i falenderoj maturantët dhe familjet e tyre. Mesazhi që do desha të përcjellim me qenë se nesër fillon regjistrimi, është ai i faktit që të mos shqetësohen maturantët se sikur të gjithë të regjistrohen, pra sikur të regjistrohen të gjithë ata që janë shpallur fitues tek lista, mbeten 291 vende të lira, vende të cilat janë të lira pasi janë shpallur fitues në një nga katër degët e Fakultetit të Ekonomisë. Përveç faktit që nga ata që janë shpallur fitues mundet të regjistrohen, si kurse është praktika e çdo viti, në universitetet dhe fakultetet tjera, në mjekësi, farmaci, në juridike, tjera me radhë. Pra, ajo që eri përsëris është mesazhi që maturantët të mos nxitojnë në qoftë se ata kanë vendosur që të jenë student të fakultetet ekonomisë dhe të jenë pas 5 vitesh, kur të mbarojnë edhe masterin, specialist të kërkuar nga tregu shqiptar.